Zemër, me zore presa të zhjojmë gjithë që ta filloj ditën me Prince Cafe Turke. A ti që energjie që më japë. S'ke parë fëmijët i se si zgjohen, me Prince Quick, një aromë fantastike. Mbush gjithë shtëpin? Po për të rriturit është ka? Për të rriturit? Për të rriturit është Prince Instant. Është fantastike, disi jam në punë, gjithë ditën. Dhe me të mund të martë në punë? Sigurisht. Ako ma ti? Të mesëm për ti, edhe për ka. E qëfarë, mund t'i kërkosh më shumë Princit? Princi, Princi është Princi. Po unë? Ati. Edi! Uli dhe Albano, Opo. Ju thash mbrapa skene që të vishni bluzat, sepse jeni doktor, opa, dhe jeni të specializuar. Për qa? Më sakt, Juli është doktori, është obstetër ginekolog, ndërsa ti Albano i e mami. Qa mun? Mami. Si ma, mami, ja mami. Jo, je mami me theks tek ia e dytë. Po unë? Ti e doktor, profesor Julian Deda. Unë jam ginekolog. Një fudorën, jam mamia. Jo, ginekologu jam unë. Tani, përgatit një sal lindje, se ndoshta mund të viti kush për të lindur sot. Po. A je? Ashu. Kush do në nderoj sot me pjellje? Mos ta shifë ju kur të... Cubi, je shtatë zënë me binjak. E ke fiksim të mos lindësh pa të gjetur emra fëmive. Hajde lindje! Po nuk do vendos dot. 2000 lek pjellja, Duart, hajde lindje! 2000 lek pjellja! Ajo, prise, do me pjelli qunë. Mi se erdhe, si jeni? Si jeni, doktor. Mirë, ha? Mirë. Mirë ndjeni? Mirë, ja, mirë. Urdoni. Më lejoni, t'ju prek. Mirë është, është mirë, ja. Është mirë. Janë është në fazë të mirë, është në fazë të mirë. Të dy, jo një. A, jam binjak? Binjak. Tuk. O, doktor, po ti vetë më i ke parë. O, vajzë, doktor jam unë, a jesh një copë mami. Ah, okej. Okay. Po të ulem aty, mosës jam gati, nuk jam gati, jo. A, nuk je për të lindurë? Ja. A, urdo. Ja. Dere mos është për të lindurë. Urdo. Po, Albano, më falë se kemi një diçka për të... Hajde pak. Po si vajtë u bërë mami o të hongër të mortja? A? Mos e s'ka në gjekë, në mi tregu është ashtë. Na falë pak, e se kemi një shumë. Po, s'ka problem. Do shkosh aty ku të pëlqenë, ose aty ku të leku? Unë shkova aty ku të leku, se s'më pëlqenë, se s'më pëlqenë. Se nuk e bërë policë, po burë, dhëtë. Unë këtë profesion kësha qef, po ta kështë e emrin ndryshet, ta kështë e babi, s'kishtë asim problem. Po e ka mami. Po ta kështë e babi. Nesë. Po bere qaves, bere qaves. Nesë. O, doktor. Ja, i sekundë. Në mos rjesë, do pikoj kjo punë, kupton? Jo, ajo s'po pikon të shite, nuk... Do pikoj dhe do rjedhja ajo dhe do zbrazit të pikon. Nese, lërë se visit. Urdo, vajzë. Dhe gjo, doktor, se ju me vetë më tha që... Që? Unë ke kam sot datën, tamam. Jo, së të keni sot. Sot është data jonë. Kotë. A, okej. Jo, unë erda dhe me thënë se më shfiksuar në kokën time, nuk e di se... Ka të bëjmë shtatë zaninë. Po? Po nuk gjeta dy emra për binjakët. Po? Nuk lindë dotë. Po? Kështu më shfiksuar. E shefti? Ti i ke djale vajzë, apo jo? Po pra. Po mirë, vërja Eni dhe Ina. Gjatë ibuprofen dhe gjatë aspirina. Aspirina dhe ibuprofen, mirë, ka shuka. Po jo, po që jam të emra këshu tani? Jo, nuk më përqejtë të emra. A e ke njërën vajzë nga binjaket? Po pra, vajzë djalë. Vëja emrin Resi vajzës. Resi interesant. Resi. Gjatë si bje? Gjatë është o Resmi o vdekë që marë shmale gjatë. Resmije ka pas emrin ajo që jep të drejtat e studimit. Unë e kërkova për inxhinjeri, ma dha për mami. A sa bukur. Po tash. A shumë Resmije vdekshme. Po më falni pak, a mund t'i lini pak hallet tuaja dhe të merreni me këtë hallin tim? Sepse unë, nëse nuk e fiksoj mirë emrin, nuk kam për të lindur. E kam fiksuar kokë. Po, nuk i shkurt. Vëri emrat e gjyshave, se ka dalë dhe në modë. Unë për shembull kam një komshi atje ka emrin Verhans, që ngjan si gjerman. Po e ka nga Vera dhe Hasan. Vera. Jo, ky është zakon shumë i vjetër, nuk përdoren më tani kështu. Si s'përdoret më? Jo. Po jam me ti emrin e gjyshit ke. Cub. Si duket? Mirë, mirë. Shikoj një sekond, mua më shkon deri diku. Të shkon deri diku? Po mirë, ndoshta jam mësuar unë çun si ka. Po gjyshit tan njëri quhet Kudri, tjetri quhet Qefsere. Kudri? Po. Kudri? Po pra Kudri. Gjatë ka kundrinor, shkut Kudri. Ndërsa burim Gerhard, unë cubi, ta shi që lidhje kanë? Qartë. Si t'ja bëmë? Fal. Po mbi emrin si e keni juve? Ne kemi Kukuriqi. Kukuriqi? Po.
Kukuriqi. Kukuriqi. Po fëmijët tuaj si do të avësh emrin ti, do talli njerëzit trapin me mbiemrin gjithë jetën. Se morë? Do flasin, o kukuriq që nga larg. Po jo. Ndroni këtë mbiem, ndroni. Ndroni më dha 15.000 lekë në bashkim ndron mbiemrin. Ama, ata shi se kemi bër. Ne në fillim e kemi patru kakariqi. Pastaj e bëm kukuriqi. Nga kakariqi e bët kukuriqi. Po. Ama pastaj shpërthy fantazia domethënë. Pastaj shpërthy fantazia domethënë ulale. Çak e se bëjmë çaka më mirë, bëjmë çaka. Jo, jo, po duket, po lind, po duket. Jo, po s'ke datën sot ti, po çfarë? Po, ua, ua, po Luis. Çaka, çaka. Çaka. I sekond vaj, tras doktorin, i sekond. A je doktori ti, mo? Sa doktori, mo, zdi, qa e to, mo, ja? A je doktori, mo? A je doktori, mo? I sekond, mo, zdi, pa gjete e mrin. O, doktor. O, ma, urdo. O, doktor. A, mbulo, mbulo. Mbulo. Mba e pak, të gjemë e mrë atjerë. Gjemë, ma. Dhe gjo, si da bini emra të shirës e ngellim këshu. Duhet urgent gjem emra. Mos dik, mos dik! Dhe gjo, dhe gjo. Tja vem, tja vem... Ora, kja ka problemin të mbiemri, duke ka të emri, ka kukuriqi. Kukuriqi, dy mbiemra. Jo, jo, e dua emër të shkurtër dhe me kuptim, jo është... Dhe gjo mua, dhe gjo. Vëja që janë dhe me kuptim dhe të shkurtër dhe të famshëm. Hillary dhe Donald. Ha, ta, Donald ta mërë. O, që janë to emra këshu më jo. Po mirë, dhe gjo mua. E gjeta, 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 gjeta. Vëja, djalit Erik vajzës Loshi. Ama, po talë është ti. Po talë është ti tani. Erik Loshi Kakariqi. Në suaj një këtëtarë që të pëqenë. Në suaj një këtëtarë pëqenë. Rihana. Vëja, Rihana. Ama, hëndë është i... Shiko, nuk kam për të linë të urë, nëse nuk vendos një emra për... Ja, pra, te po... Shko mërë atje, po shok! Po ten! Mos din, mos din, sa t'jej pasaportën, mos din! Se se ve, Messi, Cristiano, Gold, Kakariqi. Bravo, dhe Leo, Messi, dhe Cristiano, dhe Gold, Balon, Gold, që kanë fitur të penartë, dhe mi emri Kukuriqi. Në fakt, s'kla që janë me 2-3 emra, këshu kanë dalë gondxanë, më... E, ja, ja, djali ka gjetëm, Leo, Cristiano, Gold, Kukuriqi. Po Vajzës Vjari, Hanna, Jennifer, Marja, Angela, Peristeri, Kita, Mel, këtë të kajë, sa të duho. Doktor, doli, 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 doli. Sti, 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 Ej, pas ka lindër i veshur. Lindi i veshur. Po pra ka lindër roba. Na, na. Na, me mami, na, na, na. Na, me mami, na. Jepje dhe kësaj, jepje dhe kësaj. Na, na, na. Dase, një cizkam, një cizkam, busho! He, moj. Pive! Nase, me atë gjokë zhysma që ka mami o, do vdesnës për buk! Merë, ja. Tani më thoni pak përfundimisht e emrit. Përfundimisht veja si duash. Përfundimisht. Seldi Sinan. Vlasaliu. Rozana Radi, Vlasaliu. Po. Dhe Leo Christian Messi Gold. Tatë në Albani, por tjerë Tironë. A, më pëlqenë, më pëlqenë, shumë falem derit. Falem derit shumë, doktor. Gjo, po të deshën emra të tjerë, hajse i bimë në fëmijës. Falem derit, doktor. Falem derit. Ta shëshërën, ta shëshërën. Doktor, si morëm e i lekë. Mirja bëmë? Gjuna e për në të siksyutë. Ja, ti gjitë më dhe vetën. Falem derit, falem derit.